Komisariatet e policisë, shërbimi i provës apo institucionet të tjera që kanë detyrim ligjor që të kenë punonjë social në organikën e tyre, kanë mungesa të theksuara. Mirgit Vataj, kryetari i urdhrit të punojësit social, tregon për MCN se në shërbimin e provës nuk ka asnjë punonjë social të punësuar, ndonse që prej fundit të vitit 2021 është rregulluar me ligj ky profesion. Dhe aty ku institucionet e kanë detyruar me ligj për të patur punonjë social, ne kemi vënë re mungesë të punonjësve social në organikën e tyre. Duke filluar që nga komisariatet, pra shikojmë që ka një mungesë punojësve social në komisariatet, sistemi i drejtësisë ka një mungesë të punojësve social. Për shembull, nga statistikat paraprake që ne kemi, shërbimi i provës nuk ka punojës social, dhe është për ta të paktën nga të dhënat që ne kemi, nuk dua të gaboj, por dhënat që ne kemi grumbulluar deri tani, shërbimi i provës nuk ka punojës social dhe kjo është për të ardhur keq. Në shkallë republike ne kemi disa dhëna ku në gjithë sistemet ofrojnë shërbime 870 punojës social. Bashkitë përfshihen te institucionet që shkelin ligjin, pasi nuk kanë numrin e detyruar të punojësve social, ndonse parashikohen që për 6 deri në 10.000 banor, çdo bashki të ketë një punonjë social për të marrë me problematikat e grupeve të marginalizuara. Nëse shikojmë bashkitë, çdo bashki e cila ka 6 deri në 10.000 banor do të ketë një punojë social për të ofruar shërbime për grupet e marginalizuara, jo të gjitha bashkitë kanë këtë punojësin social të atashuar për të ofruar shërbime sociale. Kryesisht grupet për marginalizuara, fëmijët, familjet në nevojë, dhe pothuajse të gjithë. Pra, nëse ne gëshetojmë për grupet më të marginalizuara, punës social punon në fushën e drejtave të fëmijëve, punon në fushën e drejtave të njerëzit, punon me gratë dhe vajzat e dhënuara, punon me moshën e tretë, me aftësinë e kufizuar. Me datë 21 mars do të licencohen 300 punonjësit e parë nga urdhri i punonjësit social. Ne faktikisht kemi patur dy faza të cilat ne kemi bërë thirrje për të aplikuar për antarësim, regjistrim dhe licencim pranë urdhrit punonjësit social. Kanë aplikuar më shumë se sa 600 punonjës social dhe ne shumë shpejt do japim 300 licencat e para, duke qenë se edhe urdhri është një institucion që është rishtazi i ri, pra që nga viti fundi vitit 2021. Kriteret për të punuar në këtë profesion duhet të disponosh diplomë të ciklit të parë bachelor dhe master në programin punë sociale, si dhe të licencohesh.